Dërguari i Zotit na ka mësuar dhe thotë, njeriu më i mirë është ai i cili jeton gjatë dhe vepron drejt. Po valla e patëm në dorën e se sa do të jetoj? Se ka pas tjerë të cilët kanë jetuar shumë shkurt. Domethënë, kur kemi rastin e Saad, kur është dhënë mundësia, ka jetuar drejt. Kapim një shembull konkret. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, për cilin i dërguari i Zotit në ditën e vdekjes t'i tha, është trondit arshi i Allahut për vdekjen e Saad ibn Muadhit. Dietarët islam kanë thënë simbolizon me këtë përmallimin, pra krijuesi përmallohet për krijesën, për i gëzuar krijuesi, se tani po vjen tek unë një krijesë e imja e përzgjedhur. Saad ibn Muadh ditën kur ndroi jetë ishte vetëm 36 vjeç. Dhe ditën kur ndroi jetë nuk kishte kaluar vetëm se 6 vite në Islam. Asgjë më tepër. 6 vite ishte i gjithë adhurimi i tij. Po çfarë ishte Saad ibn Muadh? Në një prezantim të shkurtër, vetëm një qasje të vogël të jetës së Saad ibn Muadh, Saad ibn Muadh ishte ai person që kishte një miqësi të papar me fiset hebreje që jetonin aty në Medinë, dhe kur ata i ofenduan të dërguarin e Zotit, pra shkon për të ndërmjetësuar dhe ja ofendojnë të dërguarin e Zotit, për të mos e cënuar të dërguarin e Zotit, nuk i tregoi që i dërguari i Zotit kanë thënë këtë, kanë thënë ata. Thjesht i tha që na kanë tradhtuar. Pra kishte një dashuri për të dërguarin e Zotit në rrafshin maksimal. Dhe i lutej Zotit gjithësisë dhe thonte, o Zot, mos ma merr shpirtin pasi u plagos, domethënë në luftën e Hendekut, mos ma merr shpirtin pa parë gjykimin e Zotit ose pa gjykuar për Beni Qurayzat. Mos ma merr shpirtin. Dhe në fund fare kur gjykon thotë, o Zot, nëse akoma i dërguari i Zotit do të ketë nevojë për mua dhe Islamin në të njëjtën kohë, më le të jetoj në të kundërt të Zot, ma merr shpirtin. Ky ishte i dorëzuar, i nderuar. Ky jetonte për Allahun, nuk ishte asnjë lloj problemi tjetër.